e re, e thjesht, e bukur shëqer prej gojës. Kjo në të kënduar edhe në të shprehur. Me një erariti ato që deshi, fansat të shumë të muzikës e saj. Është kjo këngëtarja Gjensila Murtezaj, e cila në një intervist për Privé, na tregon rreth karierës, jetës si e fejuar dhe familjes. E ndjekim bashkë në vazhdem. Gjensila Murtezaj është këngëtarja që ka prekur në mas zemrat e publikut shqiptar. Ka pushtuar top listat e radiove e televizionave tona. Dita ditës po grumbullon klikime të shumta në YouTube dhe është komentuar mjaftueshëm në rrjetet sociale. Gjithë kjo ka arritur fal bukurisë dhe interpretimeve të veçanta të saj. Në Top Fest 2008 ajo u paraqet me këngën Angeli Im, ku arrit të fitojë çmimin si femra më e mirë. Më pas këngën në fjalë shoqëroi edhe me videoklip, ndërkohë duke vazhduar me projektet që vazhdimisht po vinin. Balada e saj, Me ty jam, është cilësuar si kënga më e mire këngëtares në fjalë, tekst mahnetës që preku të gjithë të dashuruarit, për fuqin që përcjell kjo këngë. Po tek sa jemi tek këngët dhe vera, Gjensila për këta muaj të nxehtë, çfarë po sjell? Unë kam sjell një gjë pak a shumë të tillë dhe këtë verë, në gjithse është pak ndryshe nga këto klipet e tjera, është me frym pak napolitane, pak siciliane, unë di pak më sensuale se erët e tjera. Është një këngë e cila është kompozuar nga Elbi Doda, është bashkëpunim me Endri Kliftin, e me sigur që të gjithë e njini se është një këngëtarja e zakonisht shumë i pëlqyer dhe shumë i dashur për treva tona. Teksti është i Endrit Mumajesit, cilin e falinderoj shumë, të tre bashkëpunëtorët i falinderoj pafund, sepse e kanë bërë këtë këngë shumë të shijshme për mua dhe unë me vërtet po e shijoj shumë këtë këngë dhe nga marr me shumë entuziazëm. Uroj që me të tillë entuziazëm edhe ta mbaroj, uroj që ky lloj entuziazmi të përcillet në publik edhe ata ta duan njësoj se unë. Përveç muzikës që ajo këndon, të veçantë bën edhe thjeshtësia që ka. Mendimasia është lak saj, e gjitha çfarë shën në të është buzëqeshja. Nuk e kam idenë se si është ajo ndjenja e pjesës të dukem ose kështu, nuk e kam menduar dhe jo më ta vënë në zbatim. Jam shumë e lumtur edhe shumë komode me veten time dhe me fansat e mi dhe me njerëzit e tjerë që janë paq dashamirës me mua sa që jam dhe unë. Nuk është nga ato këngëtare që sollën një këngë dhe me të u bë hit tek dëgjueset. Fama që sot gëzon arriti gradualisht e u ngarkua në shpatullat e saj. Kështu kanë ardhur gjërat. Unë jam natyrë shumë spontane, edhe ndoshta Zoti e ka pasur këtë plan për mua. Nuk ka dashur që unë të vi me diçka të shpejtë edhe po ashtu më shpejt si edhe të dal nga skena muzikore. Fal Zotit edhe fal punës, disiplinës time që kam unë për karrierën edhe për punën time, se nuk mund ta quaj punë, por është dashuria ime më e madhe muzikën. Ka bërë që të ngjis hapat të ngadalë, por shumë sigurt. Kur jemi tek televizioni dhe projekte drejt famës më të madhe, Gjensila sipas disa thashëthemeve do të jetë pjesë një show televiziv që do të nisë në muajt e ftohtë të transmetohet. Por se çka? Qysh e tek? E ke parasysh atë shprehjen që çdo gjë do eci me kohën e vet dhe çdo gjë do tregohet në kohën e duhur. Kështu që është një projekt televiziv. Por që kam qef ta zbuloj atë kur duhet zbuluar. Dua që të jetë pak. Të kesh një bukuri të tillë, vështirë se jetë gjatë beqare. Këngëtare në fjalë është të dashuruar marrëzisht në aktorin e Portokallis, Besart Kallagun. Unë personalisht kam pasur fatin e madh që Besi ka qenë personazh publik, nuk e kam kërkuar. Gjërat kanë ardhur shumë natyrshëm edhe Zoti i ka lidhur. Kam idenë që kemi gjetur te nxjerrja kapakun, kemi një shprehje në vetë në Shqipëri. Është për mua është shumë e lehtë. Besin e kam krah, e kam një mbështetje shumë të fortë. Më ka ndihmuar, më ka inspiruar, më ka mbështetur për çdo gjë. Jam shumë e fatë të them edhe një herë fal Zotit, paqem shëndet edhe jetë se vazhdo jemi përgjithmonë, jam e sigurt. Për këngëtarën dashuria e madhe që ka është ushqim në shumë raste, si truri ashtu edhe shpirti. Po trupi, kur mendon të jetë? Unë nuk e di pse njerëzit luajnë me këto gjëra, sepse janë gjëra shumë serioze. Një fëmijë është për mendimin tim, unë e imagjinoj edhe imagjinoj shumë veten time nën,
Dhe jam e sigurt që do jetë gjëja më e bukur dhe përjetimi më i bukur në botë, por që për momentin jam shumë e re dhe shumë e vogël. Do ndodhin kohën e vet. Jam e sigurt që do jetë një fëmijë shumë i lumtur kurdo që të vi, sepse si unë si Besi duam shumë fëmijët. Kemi pasur një fëmijëri edhe të vështirë bashkë dhe do mundohemi që t'ja zbukurojmë jetën fëmijës që do vi. Gjensira Mirtezaj është e lumtur në përgjithësi me jetën e saj që është duke jetuar. Në këtë periudhë jetës time jam shumë e lumtur. Me që ka dhe më përparë, nuk e kam të ndonjëherë, po kam pasur një fëmijëri shumë të trishtueshme. Falë Zotit, një nën shumë të fortë dhe me një karakter shumë të madh që ma ka trashëguar dhe mua. Zoti solli që unë dhe nëna ime të kemi një jetë shumë të lumtur tash. Të veçantët e saj nuk kishin të sosur, por andilam herave tjera për të sjellur tipare të reja.